Shkatrimi rrugës dhe mungesa vëmendjes së autoriteteve kanë nxjerrë në protestë banorët e njësisë administrative të Blinishtit në Lezhë. Kjo rrugë lidh këtë fshat me autostradën Lezhë-Shkodër dhe dëmtimi ka vështirësuar lëvizjen e banorëve, si dhe aktivitetin e tyre tregtar. Protestuesit bllokuan rrugën hyrëse të fshatit, ndërsa paralajmëruan për shkallëzim protestës nëse zëri i tyre nuk dëgjohet, madje duke bojkotuar edhe zgjedhjet e 18 qershorit. Po ban 27 vjet si nuk ka marr kush me këtë punë. Rruga quhet rruga Gent Marku, heroi sigaro në Amerikë. Ai që shtron rrugën, fillon para votime, ko votet, për nërëshe, ku ti votime këtu nuk po. Si banor i fshatit Tirej, kërkoj vetëm një gjë, duhet shtrohet rruga, s'ka ma premtime të 65 vjetë boshe, jo do e shtrojmë, jes do e shtrojmë. Kjo rrugë mba në emrin dëshmojit kombit, edhe i bajthirë edhe ambasatës amerikane, si të nërhyj pasi ashtë i vetëmi si ka vdek, ka ra një rak për bluftu për ushtrinë amerikane, marinës amerikane. Për flamurin Amerikan, rruga është mjaft problem, nuk është e kalushme hiç, vetëm me zidor. Unë nuk e di se pse penalizohemi si fshat, edhe nga të majtët edhe nga të djathët. Vota nuk ka prej këtu, as mos cilët kush për këtë punë, se s'ka as një votë. Krahas banorëve të zonës në këtë rrugë lëvizin edhe qindra të sëmur nga Shqipëria Kosova, që i drejtojnë qendrës e fizioterapisë, e cila ndodhet në këtë fshat. Vengono da Berati, da Prishtina, da Kosovo, da Në këtë spital vijnë nga gjithë Shqipëria dhe Kosova për të kuruar. Shumica atyre vijnë me autoambulancë dhe shpresojmë në zonë që të vinë shëndosh drejt tek spitali ynë. I bëj thirrje qeverisë që t'i kthejë syt nga kjo zonë dhe të investojë në këtë rrugë, pasi është shumë problem. Nga ana tjetër, Bashkia e Lezhës bën të ditur se projekti i rrugës është dërguar për financim pranë Fondit Shqiptar të Zhvillimit, por në rast se nuk do të miratohet, atëherë do të ndërhyhet me fondet e saj brenda këtij viti për të riparuar këtë aks rrugor.